Një aksident masiv ka ndodhur në rrugën e Kompit. Në këtë ngjarje u përfshin 13 automjete, të cilat u përplasën me njëra tjetrën. Atë për jetën, ngrica dhe lagështira në rrugë mes rreshjeve të dëborës që u rikthyen të dielën në juglindje dhe veri mund të krijojnë vështërsi dhe rrezik, ndaj apelohen drejtuesit e mjeteve për kujdes të shtuar. Shoferët këshillojnë të qarkullojnë me shpejtësi të ulët, jo vetëm në akset ku ka rreshje dëbore, por edhe në akset e tjera rrugore, pasi lagështira në rrugë është burim për përfshirje në ngjarje rrugore. Një aksident tjetër i ngjashëm edhe për te kufirit në Kosovë, policia